Mos vall Enca dhe Ardian Bujupi po vinë me një bashkëpunim, si Enca, po ashtu edhe Ardian Bujupi. Numërojnë shumë bashkëpunime në karrierën e tyre muzikore. Mirë po, si thoni, sikur dy artiste të vinin me një duet me njëri tjetrin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dy këngëtarët janë lidhur me njëri tjetrin gjatë një video live në Instagram. Teksa ishin duke biseduar me njëri tjetrin, Enca pyeti fansat si mendoni për një bashkëpunim mes nesh. Kaq mjaftoi dhe ndjekësit e tyre nisën më njëherë nga komentet duke u shprehur shumë të kënaqur nëse dy këngëtarët do të vinin vërtet me një bashkëpunim. Në fakt, kjo pyetje e Encës nuk besojmë se ka lindur nga hiçi, ndaj tani të gjithë do të presin gjithë sy e vesh për të mësuar diçka më shumë nga ky bashkëpunim mes tyre.